Përshëndetje edhe njëherë, ashtu si që të dhatë edhe unë, jëmë në palatin e rinjës, i cili buduket sot shumë bukur, me disa renovime. Këtu do të bëhet Champions League për futsal, për gjithë shikuesit tonë, do të jetë shumë interesant, do të jetë hera parë një aktivitet kaq i madh që zhvillohet. Këtu pranë meje kam Ani Mullaj, i cili është trajner për ndryshë për gjithë shikues, më tregu që Ani ka qenë edhe futbollist, është nga Shqipëria, nga Tirana, do na tregoj gjithçka rreth organizimit, rreth Sportingut, po rreth edhe dy ekipeve që është njëra nga Bielorusia, tjetra nga Kazakistan. Ani, përshëndetje. Përshëndetje. Ani, tregom fillimisht për organizimin, sa ka qenë e vështirë që ju bashkë me presidentin Faik Fazliu keni arritur që ta sjellni Champions League-un në Kosovë. Po, e vërtet, duke parë rëndësinë e këtij evenimenti, që do të thojë që është një eveniment shumë i madh për sa i përket futsalit, por vërtetësisht kanë qenë të mëdha. Duke ditur që kemi në grup dy nga ekipet më të mira të Evropës, siç janë Sportingu Lisbonës edhe Kairat Almaty, edhe do të thojë që kërkesat e tyre kanë qenë shumë të mëdha. Por fal dëshirës së madhe, punës edhe pasionit, ja kemi arritur gjithçka ku sot janë dy ndeshjet e para, ku prej orës 18 luan Lida me Sportingun, edhe prej orës 20:30 luan Feniksi me Kairatin. Ju siç po shikoni edhe vetë që palestra është në gjendje shumë të mirë. Janë rinovuar shumë gjëra, duke filluar nga çveshtore, nga ndriçimi, parketi është rregulluar, domethënë çdo gjë është gati dhe shpresojmë që vetëm fitore tash. Mirë, tregom për gjendjen e ekipit, sa je i kënaqur ti dhe shpresojmë fitore në këtë ndeshje. Po patjetër që neve kemi arritur drejtuar dhe me synimet tona për të vazhduar më tutje. Që të thot kalimi i grupit për në 16 skuadrat më të mira të Europës. Kemi filluar me këtë vitje prej datës 20 gusht, edhe ja ku ndodhemi sot, data 3 tetor, edhe gjendja e ekipit për momentin do të thoja është e mirë. Këtë vitje kemi bërë çdo ditë, me lojtarët jam i kënaqur, kanë treguar një profesionalizëm në këtë vitje, duke parë rëndësinë e këtij kompeticioni, besoj që edhe me mbështetjen e publikut, kuptohet edhe me pak fat, besoj që do kalojmë më tutje. Synimet janë të qarta domethënë. Ani, të rëgëm për pikat e forta të Feniksit. Cilat janë pikat e forta? Është ekipi bashkë me Livunin dër më të organizuarat në Kosovë, edhe cilat janë pikat e juaj të forta ku sot mundi sulmoni ekipet? Po, do të thoja, kemi disa pikat forta, por do të përmendja pikën kryesore, që është bashkimi i grupit, uniteti i grupit brenda ekipit. Domethënë që është më rëndësishme në klub. Ajo është kryesore, po ju e dini edhe vetë që sepse një ekip që ose nuk është i bashkuar, nuk mundet me pas sukses. Dihet që futbolli, futsalli është lojë kolektive. Edhe ne jemi të gjithë bashkë, domethënë luajmë një për të gjithë dhe të gjithë për një. Kjo besoj që kemi arritur dhe këto suksese që kemi arritur si në Europë para dy vitesh, po e kemi përsëritur këtë gjë, domethënë jemi kualifikuar në 16 më të mira të Europës para dy vitesh, por si dhe këto kupa kampionate që kemi fituar këtu në Kosovë, fal këtij uniteti do të thoja shumë të mirë dhe shumë të fuqishëm. Çfarë do thot për sportin e futbollit një organizim të tillë? Po, do të sidomos tash ta dim, ne nuk profesojmë vetëm Feniksin, por profesojmë gjithë Kosovën. Edhe kam përshtypjen që për gjithë Kosovën, për kush është afër futbollit, afër futsallit, ky është një sukses, një turnament shumë i rëndësishëm. Tu i ftoj të gjithë shikuesit tim pranishëm, sepse do jetë një atmosferë vërtet shumë e bukur edhe besoj se do ngjelen atë kënaqur. Sonte pra i ftojmë gjithë shikuesit bashkë që sonte në orën 18 vijnë 4 euro është bileta të ndëruar shikues për dy ndeshje, ndërsa në orën 23:30 Feniksi do të zhvillojë ndeshjen e parë. Duke të urur shumë sukses, unë falenderoj shumë edhe po shpresojmë që ju do të fitoni. Faleminderit shumë. Agron edhe visa linja për ju studio, pra siç e tha edhe Ani, sonte me fillim për orën 18 do të zhvillohet një ndeshje, pastaj në orën 20:30 Feniksi do të përfaqësoj po mendoj Kosovën në mënyrë sa më të mirë, po besoj forca Feniksi, edhe po shpresojmë që djalmosha sonte të na bëjë kënaqë.